Mirë se ardhë të shokë, unë më graniti, ose t'ina këthy me Forza Horizon 3-shin. Sot kina me lujtë fundin e kësoj loje, misionin e fundit, edhe po besoj ka me ka një për video të fundit me Forza Horizon. Nëse shok që nuk po ma shumë interes, po në qofë se ka interes, loja ko plëtsene edhe mundëm edhe me vazhdu. Kështu që në qofë se keni qef me vazhdu edhe ma shumë se sa kjo video, mund si shbajni shumë like edhe leni komente për me vazhdu. Edhe do më thonë e vazhdojnë a lojën, peshe një diam këtu e kam një gjip, nuk i nga përdojnë shumë se gjipan këtë lojnë ma herët, kështu që deshta me bo një video me këtë gjipin, është këgja i mirë që të një gjashë me këmë posë, bilim do këtë i njëti model është edhe në gëto 5 që e këmë morë me mëtë, a i rebelin që si kujtohet, kështu që tash kina me shku me bo mision në fundit që është shumë i mirë, kina me bo gorën kundër Zeppelinit, që e qëtu është gora është një 100 km, nuk pedi sa kësa që shumë, është një 6 km larg, kina me shku shpejt me njës gorën edhe me bo gorën, po besoj që kom një pëlqy gorë interesant edhe që është ashtë fundi i lojës, nuk e di a i qëtë ata titrat që u kry loja ose që është përfundan krejt loja, po kina me morë vesh gjithë soj video. Këtë mision atjerë që ajo në ponën me së patë shumë gorë atjera që i pota, u shdo konkret kur dulë që këmë mision, kështu që garen që këtë kom e konë tamën përfundimi i gorës. Përveç kësojnë që fëse vazhdojnë me video tjera, po besoj që komu mundu me bo ma shumë të ajveni me burë, jo në latje dësene të treja që si gina bo, ajo është dhe më thonë me DLC që u dojnë masi që ka dojnë kjo loja në bozë, kështu që e bojnë a qatë pjesë, ose mund dojnë që nështë e, po besoj që qitë po të vitit du të me rohë, po gja ma shumë lirim kjo loj, edhe me këshyrë me blej edhe me nëjkon tjetër bashkë, mi blej për shumë mi bot 2 veta Forza Horizon edhe me mujt me lu online. Bile edhe dikush për juve mdoget e kohë ku mbo një friends dhe ma ka quaj mund nëse zga bëj edhe mdoget e kesh lojen kështë që i shkon interesant me i për shumë 3 shqiptar me mërë të kjerë interesant dhe me pona i gorë diqka mirë. Qështë të shumë se tani me vazhdu bëj një like, lene komente edhe po shkojnë a shpejt e gorë edhe 3.7 km mas kësojna, i kam edhe dhe loja tjera me kjerë që mëno mi lujt, kështu që qofë se keni jo na idej për na i loj, leje një komente, që s'keni jo i lujon që ato që më pëlqejnë mu. Dirt Rally është një loj që kum lujt ma mëti, ju pa të pëlqy te për, e kum bo një vidi që u kon nëse zga bëj të vëzit, 100 km nërë në përkaton, që shtu t'i shka u kon, e mëjnë, si ka shumë dit që kum këshyr, kështu që mundu me bo prap në epizod edhe është e mira, është me vëzit goti në përqesë vene, rally me bo, në për vene sigur katune e qështo edhe je tel në shtënaj video interesant. Për ju e që pëlqenë videot me loja dhe du të mjë pëlqy, po menaj videot me loja, videot me kerë dhe shta me thonë, lojat me kerë po besaj që pëlqenë edhe jam edhe 1.3 km ena për me shku të gora e fundit, gora përfundimtore. Jam që të ditë që të tanko me thonë edhe me një video tjetër, po për juve që pekshoni, po du mjë thonë edhe këtu. Mënë cishtë heni mas që soj video, heni të naj video gëto 5, që do me role që ajna të i bo, edhe që të një speedin 2, dhe me thonë x2, që i vjen shpejtësia 2 erë ma shpejtës sa normal, edhe këshyre një video, po dirke ekstrem me kesh, po bëjk edhe ma shumë video se sa që është, dhe që bëjeni që të tanë. Tu me përshërit prapë të në fillem naj video tjetër me gëto 5, që me do ma shumë vejta me përvu që tanë. Ishtë ekstrem interesant. Okej, që e djenë, po hina të gora e fundit, Big Air. Na kina me po gordën me që të kjerrin qëto, kjerri thjesht, edhe kina më shty kondër, që në djenë Zeppelinin. Po, ej, sa e madha. Sa një stadion ajtë Zeppelini. Bash shapos qef me dita ka kalu në për Kosovë në erë në ajtë Zeppelin. Ma mërmeni asë në Balkan, s'ka kalu e limon Kosovë. O, jep, i gora e fundit që të fitaj qëto kur që puna jem. Qërë në djemë saj madhe, ej, ekstrema. Qëtash kur t'ja ka lejko me provu me nëzon një thumbnail të këshyra. Ajde, a veni mirë qëtë, shkojna me fotomodjem. E di që nashta penoli gjithë gorës edhe jeni nashta ma shumë t'interesu me këshyrë gorëm, për asë për del ka mirë djemë, se shumë terru bo, pret. Ja, nashta del që ishte pret. Te jeku, okej, te jeku këto, me qka jeku s'pon kujtohet, okej, me select,
që kështë të më në menzon, po prap nuk po del mirë, s'po dalohet kerri, se terë, kështu që vazhdojnë a gornën. Jepi, 90 km në orë nishin, ko gjë shpejt po shkojnë që këtë kerri janë, kerra që jam i thonë tina. Të ma shumë si loj për fmi. Jo kështu loj për fmi, po do me thonë loj si kerë si hajgore, jo së njërë. Që është redja, ma jo ka shkon si bresh ka dole, po më do vetë kom ja kalu pa problem, i por jam për momentin. Edhe pse zërë me thonë kështu, që se se shek të nalë djotë që po më thot jam i pori, zërë me dalu kush po shkon ma mirë, taj si për tjetë rrugën tem, e po tjetë rrugëj. O pa Madrid këjtë pa merën, që që i malë, dhe Bellini. Jepi, alo jam pozit Porsche, so kesh, dhe ishtë ashtë këm bas një gabim, po madan, në vidjen e kalu me këm lu ekstrem kesh, me Lamborghini, këm lu katastrof, a mos këm bas faj, zdi që ka bas, su faj gesh, që këtë sa mirë po fëtë. Jepi gaz, më se nalë se dhe në kalu më do pëtë, tash e ka mor një farë hezi po më do pëtë, po ka e ba një farë zhur me matë mirë, qërë atë jam, ju thash e ka mor hezi, në po shkan shumë a shpejtë. Pojte ishtë tash këthejna, që të nashtë të ndojnë anaj pëtë. Uhu! Shurë në djemë, vishë rota atina me ma se këtë kjerë janë. Jepi! Halo kam thëtë që janë pëzitë por. A muaj para me jashtë. Uhu, sa shumë për dridha. Keshë pas ka qëllu që shtu gora në mëngjesë. Për ndëve të vetë është gjithë që shtu. Kam qefën kurat 100% dritë. Qërë në first person. Ku e që është po dridhët kështë. Si me konë të ndodhë tërmet në staf. Qëto ditë një me një shkon një tërmet Prishtinë. Dhe ju më konë të folë me Alfajetin. Se nuk u konë vishë Prishtinë. Një shkon edhe në Tiron në dhe. Edhe në Macedonia ka kop. Edhe ju më konë të folë me Alfajetin. Vishë kur u no. Lihini tuta. Ma ka kalu qëtash. Lihini tuta Alfajetin dhe ma bëjke. Tërmet. Të nërmenejsh si besajsh ase dhe thajke t'i gjysh si najgore si t'u kesh. A më pejtu të e kishë po, zdi ka me keshë me kojta që me bo. Unë i dhe isha nga del pe i shpijë, banesë, zdi që më dhejke. Nda për në banesë ishë nuk e po betë, ka ko shpija banesë, mu ma bejke në banesë. Jo që pjo interesan juve, vështë për dhe ishë. Yes, jam i pori djemë. Ma shpejt, ma shpejt, dhe një kilometrë o finishim. Ma shpejt. A dhe më rebur më së në mësë të nalë që të ka fundi më së në vohur. Ma ka kalum dhe gëtë. Edhe pëse mu pëmë dhe që jam i pori, a i para me e pëdobën. Ja kalova dhe kështët, mira. Pozit pori, e kena fitu gordën, jam i sigur. Jo si jam i sigur se uje. Ta më puna me inuj, mja nëllë vetit të nëhezën. Edhe e kryta djemë pozita pori, mujtëm Zeppelinin. Skok të vend për Zeppelina, këto fiton graniti. Shkojnë ata shdole me këshyrëm sa fonë sa kome në jepë. Po besoj që ma shumë se 1 milion, ashtë 2 milion a jepë së hire. Gora fundit mi ka jepë nukët 1 milion fonsa, kjo garant 2 a 3 a ku me ditë. Okej, kom fitu i pori, po menej, e kom kry i pori. Qa ta mi ka jepë 5.000 pori të lojes. Edhe këtu ju mdojnë levelin e 47 jam, që ose dikush për juve lunë Forza Horizon, ka zëmë në cilën level jeni, edhe që sto luni. Edhe pëse mdojnë që shumë pak për juve lunë. 2.151.196 fonsa 3 që i kumbo 12.249.802 fonsa 3 djen edhe vish nga duhen edhe 51.000 për me i bo qash so nga duhen do më thonë për me qelë një festival 3 ose kem nuk e di a kem me qelë një festival 3 a me rrit festivalin qëto që ta shkojnë a bëjnë edhe një gor tjetër se me një gor i fitojnë a qash fonsa sa që në no, bo, dhe më thonë e mund shme me qitë festival 3. Qet jam ku kryloja! Po thot, festivali ma e madhë në histori të Horizonit. Kishe e ke fitu që atë festival. Po thot, pra, që atë të me bo tash? Nuk e dion e, jo më thonë një që me bo. Qet jam ku kryloja! Po të dollë në titrat, mendë dhe s'po pres me shkru emrin e kësaj loje që të lista e loja ku e lo që i kum kry loja të më thonë, me shtin list. Dje e kry vagos trikonin, sët këto kum kry këgja shumë loja që të qitë mujnë e fundit kum kry një 4 loja t'ikon. Kështu që shumë mirë që ma jep edhe një achievement, nuk e dija pesheni, jo. Best Horizon ever, complete the final. Po thot që ke kry finalen,
Nuk e di janë incizon kë programi që ato shëdur. Qaj. Po thot që është koha me hop, dhe më thonë, një festival 3. Ose mi a bo upgrade, për shumë, mundëm nashta mi a bo upgrade në i festivalit, që është kjo level 3, shkoj në bojna, e bojna level 4. O kam thot që e kanë gjithë një driver që është me përty, një garus tjetër, që ka dëgju kjo të mira, për to kështu që unë do në me shku me to më shty njerë, që ose muj me morë pjesë të ekipës tenë. Po njerës pës po merëm atë pun, po shkojna pe hopën festivalin pe bojnë alë matë malë. Se më dëgët në japë e lë dëfonë sa tjerë. Edhe garantë për që ata shtyje ta shpumoj me hopë, të maherët më ta që nuk mënësh me hopë. Ose në ashta, kur t'i bëj qash edhe një gorë kur t'e bëj, që atar muj me aqel një festival K3, se këso jere kam opcionin vish me rritë festivalin. E këshyrëm, ta shre morëm vesh. Edhe 4 km rrugë i kenëm. Ose, mas mirti nuk shkojna heq kështu pa dole, po vish pa gujna ashtu. Fast travel që hina të festivali direkt, që mës me hub kushën. Ja dhe prej video tashmën, që ose keni shef, i bojna shknejt ka bora. Gjena nëjsen, qat jem, pe qelim festivalin, pe bojna, po menaj, pe hopun festivalin edhe matë malë. Qa punëtor t'jon ka punojnë, mba u shtel pak qëto. Tantarara, që ku qëll. Jarra Valley Festival, level 4. Do më tonë e këna qitë level në kodrët. Qa level i mirë. Okej, tash, për gjësajrë të rrëq festivalin du të me bleni kartë 3. Problemi ka ka që s'kam shumë pore, ku më harru me i bo me qica ma shumë pore. Okej, që kjo kjeri ma i mirë për krejtve, qëto moj me ble, pe qëty me qanë list. Që kjo ka ma i mirë, kjo kam fjollin bo statistika, o kështë që për blejna, dhe kjo ka Ferrari i mirë. Kështu që Ferrarit në gjyra që i rren që kjo ku që s'kena nevoj mu merë heq me to. Edhe për ju e që keni shef me po, dhe më thonë kjerën të e blej që shtash për të e blej edhe të e regullu shtash edhe e regullojna. Për s'kena shumë pore që të e problemi. I shola s'kushtojnë senet shumë shtrajt. Okej, që hina të rotat. Ja përmirështojnë, këshërën e ko 875, me që të përmirështim bëhet 920, që e bojnë e 920, po kam qef mjallon edhe këtu horizon që shkruun. Kjo s'pe përmirështaj ka kur, gjo vishë e shën e ullë, kështu që s'hargjaj porën. To kjo pjashtaj ka vishë njo, edhe kjo njo, këtu mja ndryshu felnët, s'pja ndryshaj i kod Ferrarit original, s'ko nevoj. Asë këto s'ko nevoj. Asë këto s'ko nevoj. Ta shkojnë atë. Shkojnë nashta ko spoiler për që t'kerë. Që ose ko spoiler. Janë gjesëm na i njo për më vërët. Ashtë të mundet me konë spoileri që vish i prish pun. Nashta do gëtë ma mirë për i prish pun. Te këshyrëm njëherë një design më në mjabo. Për shambull një gjyrat. Që ose keni qef me këshyrë që është do gëtë Ferrari. I zi. Bëll me qef e kësha bëtë zi. Asë njën asë përrejnë mirë për ndrej e kuqe. Ferrari ishkan e kuqe, nuk ishkan tjetër. Për menimin tem. Ajde shkojnë akëshyru më ako vend për... Jo kjo tabela. Gjitha vit në e preku tabela. Nuk pas kam dhe gëtë opcion për mjën gjitë spoilerin, kështu që s'hupëm kohesh. Dollëm e vëzitëm pak që t'kerë që vëtë se e blejtëm. Edhe bojna që kuna dollën gorat e rejanë. Këto janë pikpytje, janë vena që dësh me shku me i ponë në mapë. Ka i herë që lojnë dhe sene interesantë, ka i herë që lojnë kur gjëheshë. Knaqë të nashit një 6-7 i shiti. Një gorë për shashat të ngatë, qatë gorë kina me bo, edhe e kry në vidim. Ajte se në lodhe, gabem hina të që i vendë. Po du të shke gora ngatë, 130.000 fonë sa më në me i morë të shke gorë. Shërën e djemë farë voloni ekstremë. Reale dhe mira ka dohët. Shumë për më pëllqenë. Ajde e këshyru pësa është i kontrolu shumë. Jepi gëz! Kape 200-shin! Kape 300-shin tash! I mirë ka ka Ferrari. Për më pëllqenë. Edhe për më pëllqenë zhurë ma e tina. I shola jeni të e një djemë mikrofonin mirë se... Dishka për mdo këtë përko për problem.
Se u dol një update. Ok, Gora Coca Ferrari versus Lamborghini. Të më tonë, më jadë me mor Lamborghinin, edhe më i me mor Ferrarin. Pe marë Ferrarin se Lamborghini ka shku katastrofë në gorë në kalume. Kështu që e pojna gorë me Ferrari, nashta ma i shpejt ke Lamborghini për s'ko lidi. Më rëndësi me kry gorën, më rëndësi pjesë morja. Ok, kështë në plët Ferrari, Lamborghini. Të më tonë, avesh gorë mes dy supermakina italiane, Ferrari, Lamborghini. Shkojna! Strame, pas ta mbo mirë mrena. Okej. Okay. Start ju kona si mira si keq. Zakonisht me, përsham kur e bën startin me Bugatti, më nësh me fitu 3-4 pozita me her, me këto vishku po pozita. Tja mërë dorën pak. Ma heret i kon fitu një 10 gora ren, qëtash jam i fundit. Po ka katastrofi ka dalë shumë këndit, këndrej tjerëve më dëmët. Ose në ashtave shvillimi u poni kesh. Që ja nisa me fitu do pozita ka dalë dole. Jepi, jepi, o, që ka ndollë? Nuk e di që ka ndollë, gjem që ta. Hajda po këthejet stash. Oke, u këthy. Pëmbje kesh në për video zagonisht me lujt për herë të por me do kere. Për që ta pak zërë. Parabene, gjithë ndeshje që ndollë të tullë ka 10.000 euro, 20.000, 30.000, të shku pështë. Një dritë e Ferrari ku me ditë të kushtën. Jepi! Ate hen klesa ma mirë, dy lopave shko kanë kry, gotë ju kryo dhe gora. Na kanë qëllu këtë gorat sëtë notën, edhe ajo ke not, ajo ke mëngjes, që ke notë krejtë. Me dollu në pozitë 8, super i shkondë. Mirë që thash fillem me nëndësi pjesë morja. Thash e kam maksimum kështë zërë në lojë. Se gjdo herë ma jaf ke opcionin me rritë, thaj ke je kapitan letë, rritë, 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 edhe thash e kum qënë maksimum. Ade, jepi, qëto ven i mirë me ndonaj pozit. Matë mirë, bravo. Nja dy kjerë i kalova. A mo du na më këthuj për maste. Kur nuk kjente qëto flamurat, nuk ta një gjej. Qëten me zarë më këthuj për maste. Ose hu borën. Uro, papa. Shkjo lopë i fundit. Tetën pozit e ku më donë. Sukses është me shku ka e gjoshta. Ose mës me hup qitë pozit. Nuk ka fluk për mas që a shkuj kërë një Ferrari në dhe dhe vjetër. Oke, jam mëra pak dorën. Qërë në djemë që shau ka lejt të ashren. Qërë në djemë që shau ka lejt ren. Unë e mbori edhe ma shpejt se këta. O, qaponal ka mirë kërë, ja. Mëra. A, hu, pa shumë që. Hina drept. I hupa 2 pozita që hina drept. Qa to 2 pozita që i fitova më herët i hupa. Drift i shumë të anol lezin to. Shtia kalova apet, mira. Qe, qëten më këthuj se se këm po flamurin. Gjatë që gjatë më pëmdoll. Vesh me prek, pak shko lidhje po. Pa e prek në flen. Ja kalova, hajde. Gjoshta pozit, gjoshta pozit. Yes, jem! Dole në gjoshtë në pozitë, që kjo kërë vidjë në qësë ju ka përqy, bëjni shumë like edhe kësë me të thehu me loja tjera. Tung, tung!